Mais je suis mort, je suis calé, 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 një mojë, si kur që janë, shumë festa tjera të cilat nuk kanë të bunë asë, asë me pohë punë tonë si këmë, pas kanë të bunë me fejtu. Festa se festa fetare i kemi dy. Dhe muslimani që është musliman, nuk o zënë të festoj festa të të tjere. Po së asysh ato festa të cilat nuk kanë kuptim, nuk kanë kuptim që Allah në gjelon dëshiron dhe duhet me qenë. Për shemë, nëse punëtove ja kanë qartu një ditë me pohë protesta ku të adilënë, dhe punë, fesë të tyre, kulturi është një njëri shumë i gritur të Allahu Gjellalu, nuk kam nevojë mja caktu një ditë, ose mja caktu nonës një ditë me dhonë kjo është dita e nonës, nonë e ka të në ditë. Muslimonit duhet me dashë nonën me respektu të njëtën e ti. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nonë e ka tri hake. Dhe sa do që ti bënë, mundosh me ndihmu nonës tonë, dhe prindërin e tu nuk i me pasë mundësi me arritë hakun e tyre. Për atë dhe ai personi që i tha pejgamberi tonë, sallallahu alaihi wa sallam, kam bojt në shtinën time, në tava, e kam, ja kam kryshin të obligimin në hajtë qatuhë, ai kry me hakun e saj, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, dhe gjënë në mendje, asë një ofshan të saj kur kajin që ke kryu. Asë një ofshan të saj, kur ajo të kajin nuk e ke kryu. A dhe nuk e kryu, nuk ka nevoj në anër me posë një dit atje, për një dit. Këmija që një lullë, kështë të një tëtë vitin mërë, e me dujtë për shtitë. Po nana ka nevoj për kujdes bashdushëm, baba ka nevoj për kujdes bashdushëm, e kështu me radhe, e kështu me radhe. E dhe një ato, për ndaj vëtë vërtet bajrami vëzët të ndëronë, në amësanë se qysh më lakë bukja ti, për ndaj dhe është sënet, është të preferume që njeri ju, takot me familjen e ti, takot me tafërmit e ti, takot me shokët e ti, e kështu me radhe, me muslimanët, me këndë këtë mundësi. Por mi aftën sëtë dhe ndërshtanë nëse njëri nuk mund të arritë dhe gjitha me një telefonat, me një SMS, apo me një diska që mund të shprej një dashuri dhe një interesim për Allahun. Oshë të rastë shumë i mirë, shumë i veçanë, me të vërtet që njëri të vizitonë atat të cilët ndërshtë me fillu prej atyre të cilët ndinë kësë diska për ty. Bashë me atat të cilët nuk ije raporte shumë të mira, oshë të rastë me të vërtet që njëri të përmërisën dhe raporte sot këtë mundësi, sepse njësit e din nuk i harrojnë këtu, thëtë më ka konë për bajanë. Nga qenë për bajram, orë për bajram, ose popullën e kam shumë përhavë për atë fome, nga qenë të fome në time, edhe pëse ajo kërë diska obligative, se ma obligative është me shumë me fa namazin e gjenazës, edhe me pritë borrosin e ti, haki ati që ka vdekë për të është hajë, e po më janë dashonë dhe mështë shumë, po të nga të popullën jetë si shëfët vala këmë posë në fome. Ma shumë interesën që vonë fome, se sa me shkumë gjenazë, vorim edhe për cilë dhe gjenazë. Por, njështë të kiharën të gjëra, pra të në mëzë vërtit dhe zë të ndonë, është rasti mirë që njështë të afruan, musman të afruan, bashkohen, dhe atë e Allah në gjëronë për e këmë prej njërë. Pra në mjaftën bajrami për gjitha festave të tira, nuk ka nevoj për gjëra të tira. Janë disa prej bidateve, risive të cilat njështë i veprojnë në bajram, për përmendi prej tyre në qati që gjithmonë vizita varezën, nuk është parit i bajramit, loza, asë nuk ka urdru pejgamberi sëmë që në ditën e bajramit njësë të shkojnë të varrisë. Nuk është, kjo është me i bidat për i sida të tërë kanë hinë polin. Përmes, nëse rruga jote ka qëlluat, për shamë, dikush nga ka orta shpi ajtë bëris, këtu më falë, ose në një gjami tjetër, dhe tash në këthim, kalën afër varrisë dhe nuk ka për kakis me jelon selam, me i përshëndenjë, assalamu alaikum, ja edhe në kubumë, pa që Allah qofë me ju e banorët e varrezave, ju keni shku paraneve, na do dhim pas juve, Allah ju fatë juve dhe neve, dhe vazhdo në rrugën. Por nuk ka nevoj mënyrë special dhe para bajramit, shkënë të vizitoj varën e babës, ke mujtë me vizitu para bajramit, që për shkën bajram, mund shme vizitu mas bajramit, ku po shkëm që dhëtë me shku, me shumë asë tonë, është prej rishtinja që kanë qeni ko shumë për hapëra, ta është kanë gjënë në largu, po një ko ka qeni parim, regu, që si të falet bajrami, mu shumë e shku të barrezën. Jo, shkët të bala, të nanë, mas pare. Të shoqja jote, të tëpmit e tu, pastaj të antërmit e tu. Por edhe njërë kodë, nëse rruga ka nënë aty, shkët të përshëndetë, nuk ka problem. Dhe i vizitan barrezat, vizita barrezat vërë sënet, por në kohë të tjerë. E kam të thonë në matë, është e preferume në natën e gjumazë. Është e preferume në ditën e gjumazë, me shku një rëndjatë. Veja,
Por jo atje me po shqirke, jo mjë lutë vore, zote më se po, ose me po dhe lepë. Ja, selami për shëndet, lutësh për shpirtat e tyre, edhe vazhdojnë rrugën ma të të Pra da i të kemi kujtës. Gjithashtu për istinete e shumë të preferume është që pejga me sëmë i ka praktikun bëram, është që mundësisht nëse ki mundësi, kur kja ardhe në namaz bajrami në gjami, me ardhe në një rrugë, kështë më këtë në një rrugë të tjetër. Pra nëse tjetër mundësia me kalu nga një rrugë tjetër, teri dhe shtëpia jote, është që i përqmi. Por nëse diku që ka shpinë dhe gjami se nuk mund me shkuë të shpazare, më këtë apet, atë edhe pse nuk ka problema shumë edhe ku, po a e si ka mundësi me shkuë në një rrugë tjetër, dhe të shkuë në rrugë se nuk ka kur farë të krisi. Jenë edhe shumë e primet e tjera, dhe zëtë të ndonu të mira, ne e lusë më allo në gjelarë që dhe përte në këtë pranu a gjerimin, në këtë pranu pranu dhe pranu në të mija, kiam, tjemi për atyre që i kemë arritë edhe se vopin e natës e kalim. E lusë më allo në gjelarë, që edhe këto ditë festë të bajramit të kalim me gzimë me lumëturi, dhe të përmësoj gjendën tonë, gjendën muslimanme në përgjërsi, e lusë më allo në gjelarë që të apërse islamë dhe musliman, të apërshtoj kohën e pa parë parë në sindarë, E lusë më allan dhe gjelar të edhe imaj luftetarët të ti në rrugën e ti ku dhe qoshin ata në tokën në detin, apër në qilën e ti. Ja Allah, ne jep të mira në këtë botë, të mira në botë në ardhme dhe runa nga dënimi zjarë. Ja Allah, ne të ty të lutëm i përvekrat më të mira për të cilat e ka lutur i dërgurit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, si dhe të ti kërkojmë të nga vekrat më të këshia për të cilat e ka lutur dhe ka kërkus të eme dërgurit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. O Zotë, në drejtonime në rrugën dhe drejtej prindrit tonë, drejtej emlat tonë dhe emlat e emlatve tonë, alhamdulillahi rabbil alamin, aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi kama amara wa salatu wa salamu ala khayri al-bashar, nabiyyina Muhammadin matasalat aynun bi nadar wa udhrun bi khabar, wa sallama taslima kathira. عباد الله يعلم أن الله قد أمن فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فنذرين شوق الله أشكر سيك عبر دموه لطاسع نشيك شوق شمع دليل مدمير تذرقوا لنتون محمد صلى الله عليه وسلم صلصير تشغل صديش التدجل دين سأ الله ما في ضين الشفر راجعي بملاسة تدي ذا ثار متوردين الله ملاسة ila drejt pejgamber po ju shikeni besulutën ja ju për të dhënë zonë aty përsisht Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Elusim Allahun madhum që t'jeti knashur edhe me omhesit e vërtet besimtarve Ebu Bekrin, Omerin, Osmanin, Alin sidhe me sahabët e tjerë me pasarësit e tyre dhe me lehashme ta Ja Allah, me dolejësina, me shirën të andër, me shirën si me mund. Orët të Allah, kene pika Allahun, Allahun me dhërën drejësi, me mërësi. Dihim dhe i të afrë me mëndalën nga imaraliteti, nga punë të nëveritura dhe nga luna, ju këshillën ashtu që të mërë një mësim, e përmendja Allah të shështë e mërë modë, a i më të vërtet, e dhe atë që ju e përmendë. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله